الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه wa kulla bidatin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Falenderojmë Allahun xhalla xhalaluhu Zotin dhe krijuesin ton. Salavatet selamet për shëndetet dhe duat tona më të mira dhe më të sinqerta janë për dashurin ton dhe dashurin Allahu ta'ala, Muhammedin dbirin e Allah Muhammedin dbirin e Abdullahut, bi familjen e tij të pastërt, mbi sahabët, shokët e tij të nderuar dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam deri në ditën e gjykimit. Ndërruar vëllezër xhamatin, çdo shtëpi, çdo vend, çdo institucion ka rendin e vet. Ka rendin e shtëpisë. Se si duhet sjell, si duhet veshur, si duhet punu, Si duhet jetu po ashtu edhe shpia në cilën gjindëm i sot, shpia të Allahu ta'ala, ka vendin e vetë meritor të Allahu ta'ala, dhe ka rendin, ashtu si që dënë Allahu ta'ala dhe i dërguar i ti, Muhammed e Alehi Salatu wa Salam. Mosnjohja e rendeve ka ba, që të kemi sot një shëqëri që rodit me mos njohja obligimeve individuale dhe atyre shoqërore ka bërë që sot mos ketë respekt i voglin dhe të madhit, të mos ketë mshir i madhin dhe të voglit, të mos mba në lidhjet familjare, të mos respektojnë ho gjallarë gjematin e tyne dhe në asjeltas gjemati ho gjallarë të tyne, dhe të gjitha këto kanë bërë që të kemi shoqëri e cila nuk dihet se kush ku ka vendin. Tema është shumë e gjerë. Por ne jemi përcaktuar për nisë tjetër ajo ka të bëje me disa rregulla të xhamisë. Do të mundohemi të flasim diç në lidhje me rregullat e xhamisë mbrapa të saj. Preordes në xhami, qendrimit në xhami, dhe se qëfar duhet bë në brenda gjamis dhe qëfar nuk duhet bë. Dhe po them këto jenë vetëm disa, nuk po them se jenë regullat të gjitha, se kohë ne kemi të kufizumë. Por vetëm disa më kërësore do t'i përmendim. Rësuje për se umeti ka nevojë sot për dije fetare, islame. Muslimanët sot kanë nevojë me një gjithë gjatë fejzë vetë. Para se më umarë me fajsimin e tjerve, duhet fajsu vetën tonë, pse jemi në këtë gjendje, dhe duhet mundu që të përmisejmë gjendje në tonë. E tek pas të ejtë fajsojmë të tjere, se janë përgjegjës për situatën tonë. Por për fatë të ketë shumë prej neve, sot, gjanat elementare të fejzë nuk i dimë duke njës pra saj si mirët abdesi, abdes, dhe se qka e prish abdestin, si falet namazit si pas mënyrës pegamerit ale i salatu e salam dhe si prishet aj, qka duhet bërë më rënda gjamiz dhe qka nuk duhet bërë më rënda gjamiz, qka duhet bërë një musliman namazdi dhe qka nuk duhet bërë dhe gjerat të njashme, shumë për muslimanve që i vizitojnë së të shpijat Allah ta ala nuk i dinë. Gjamiat jënë vendet më të mirën fëtyrë tokës, si kur që ka thonë pejgamberi Ali, salatu e selam. Vendet më të urejtur atë Allah o talë në fëtyrë tokës e në pazaret, qërshit, vende të intrigave, mashtrimeve, renave. Dhe hadithi Resulullah sallallalli vësallam është ky, dhe vend ku shejtan të vete vetë të tëne, dveqdit të tëne. Që asesi nuk në kuptan se edhe pazargjit janë, shejtana. Të mos kemi këtë kuptim. Për arsye se njerëzit e lypin rrezikun dhe pazarët kanë ekzistuar në kohë të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Por vendi më i dashur te Allahu është vendi ku jemi pikërisht sot ndërun vëllazër. Andaj muslimanët duhet të mundu me i ruajt vendet e dashura te Allahu Teala dhe me i dash Më të i sa vendet tona ku jetojmë, neve në familje tona. Nëse ky vend është vendin maj dashur i Allahot, për muslimanin që e dënë dhe ka dashnin dhe Allah du të me qenë vendi më i dashur për ti, për ta. Për ndaj thot pejgamer a.s. për e shtatë grupeve që do jenë në njën Allah ta ala është, u e rëgjullun kalbuhu bil mesajgjit dhe një njëri zemra e cilit është e lidhu për gjami që pjat Allah ta ala. Një musliman që bandën e ka të gjamia, një musliman që menden e ka të thirja për në gjami, të e Një musliman, që menden e ka për adhurimin në gjami, një musliman, që menden e ka për dijen që mirët në gjami, një musliman, që derd dhe menden e ka për nevojët e gjamis, kënjeri është, in shallah për atyne, që zemra e cilit është e lidhur për gjamin. Dhe këj grup, i njerëzve që janë të lidhur me xhamin do të jenë inshallah për grupet që do të jenë në hijen e Allahut ditën kur nuk ka hije as ta hijes Allahu taala ditën e mahsherit ditë gjykimit a ditë dielli do të jetë një apo 2.000 mile mbi kokat tona do të jetë frikë e madhe por këta që janë lidhur me xhamin këta do të jenë në flat këta do të jenë trahatu Gjësat parët tonë, gjamia që jemi, e ka ndreq një njëri, sot një qytetë së në ndreq një gjami. Të parët, shumisën e gjamive të vjetra që i keme pre kosë o dhe ma heret, në botën islamë, jënë emra me emra të njerës, emra të gjami. Gjami e filanit, sot i kemi gjami e të mahalëve. e filan mahalës, gjamia mësë përmendi me emra. Dhe për fat keq, ndërtimi këtu në xhamive zgjat kohë të gjatë. Plotësimi nevojave në xhamia zgjat kohë të gjatë. Dhe ç'është më e keq, ata që më shumë ti e shkelin, te pinë në xhamis më pak ti kontribojnë për xhamin. Me keqardhje po e them. Kush e vjetron më shumë ti, te pinë në xhami, bash përvojës po për të për flas, po ju flas personale dhe të vëllezërve tanë që janë nëpër xhamia, mas shumë t'i i kemi pra të në qërë mas pak të i vizitor gjamiat. Ose që pak i viziton gjamiat, ose që ndihmon me një gjami që pak vete viziton atë gjami. Mirë po, gjemati i gjamiës, mas pak të ndihmon gjamiën Me folë, me shqit mend, dim shumë. Të lodhim. Po kur vjen puna për aksione, për ndihma, Ikim. Mas pak të i shetë që ata që masë shumë të i folin, të ndihmojnë. Dhe kjo është për të ardhë keqë. Njëri zakonisht ndihmon atë që e din dhe e qmën dhe e vlerësën, dhe mundot me ndihmu pikës pari vetën e vetë. Po për fatë keqë neve sot gjem njësë të cilët jo që nuk mundon për të mirën e gjamiës, po këshyrin të me fitu për e gjamiës. Dhe kur kontaktën për nej meremetim, nej ndërtim, nej sen në gjamië, i Vizitor të gjamis të dypin qmim matë matë se ata që si janë vizitor të gjamis. Dhe në hesin shaka, po thamë, kush po më jepë selam në telefon, selam aleikum, më ka dhut qmimin, po të dypë ma shumë një selam, po kushton 200 euro ma shumë sa saj që po të thëtë mirdita në telefon. Për fatë keqë. Dikush tjetër do me fitu me kasetat gjamis, nëse s'fiton fiton e lenë, kretë. Dhe bëhët biznis në amën gjamis. Të parët tonë vlasnis kanë qenë tilë parët janë mënu me rujt shpijat Allah Kanë ditë vlerën e shpijave të Allah o Ne dhe kemi rast e këtu në rëthin të prizrenet, në prizrenet, në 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 zhupës, kam dëgju fesat po del, në atë katund, prej vullnetit që njërit kontribuje veç vetën, njërit po lip veç vetën mi bë pëngjerët e gjamiës, tjetë i përdo jo unë e du pëngjerët, jo unë, jo, hajde po mirë në veç, ti një, ja, ti një, ja, ti një, ja, jo, jo, po dhe Të na del fesat, pëse veç mu për Të na kontra del Dhe kjo gjendje të regon gjendjen e imanit të dop të njerëzve që nuk kontribajnë për shpijat e Allahut gjelë e gjelë e Dhe si cili për e të mendoj e vetën e vetë, sa jam të kontribu në shpi të Allahut gjelë e E njerëzit, ja din vlerën aty në sendeve që ja din vlerën e saj, i qmojnë ato që e din vlerën e saj. Një njeri, do të regoj një të të shkurt, para se ty, në pikat e ligjeratës ta. I shikon dy tafën familja, një një, një pëmsën shumë, tjetër hisë pëmsën, së pja vlerën e dijes, për janë a Ky që mësën të shumë, një ditë rrinë me këta që së pëmsën, hiqë, dhe në mbisede si për kë që s'pëm sën heq, për thot ti që pëm sën, pse me vla që ka të shumë pëm sën, u lë dhe sytë kimi që rru, edhe për shka, tha po që një do të kry fakultetin, e mas nej, mas e the magistraturën, mas nej, tha doktoraturën, mas nej, tha docent, mas nej, tha akademik, profesor, mas nej, ta shullot kjo tha hiq, e tha une hiqja që për qëta shëta ti sa pëllodhës për vla, sytë kimi që rru. Qa që mirë kevesh, fjallin heqë në fund. Edhe ne, sa her që mundohemi me lyp, me kontribu, e shenë njëri të thonë heqë, qa që dim vlerë, kontributit, shpisa allot, kur nuk e një moni hoqën, këtë mos e harroni. E ndihmoni vetën e ju. Muhammed Ali Salatu e Salam, kishte kontribu për shpit Allah, para se me kontribu për shpit vetë. Kur kishtë të në Medina, Rasulullah i sallallahu aleyhu wasallam, punën e parë e kishtë të bë nëndërtimin e gjamiës në Kuba, para se me ndrejtë shpi për vetë. Punën e dytë, nëndërtimin e gjamiës në Medina, para se me ndrejtë shpi në vetë. Dy gjamiëa para shpis vetë. Na e lypim 20 shpi, 20 banesa, kur gjomos me këtërbu një lampë se bjerë në gjamië. Përveç aty në turbegjive që i bin kanë i qiri, hala kanë me në zamanin e moqëm qirive. Bëdo me kontributi që ka bjerë një lomë gjemis, e jo hala qiri, të vdeknive ju bon dritë gjaltë se kanë dritë. Mirë pa ajo që sot në është të na interesu, është në derun vlezër vizitor të gjamiave që ka do të me ditë për gjamia të lota. Do të me ditë se vendi ku je është vendi më i mirë, më i pasër dhe më i dashur të Allahun fëtyr të okës vendi ku je do të dëshmoje për ty në ditë kiameti që ke vizitu këtë vend. Edhe automatikisht hymja në vend, shpinë e Allahu Ta'ala e bjerë një qëtësi e rehati në zemrën e se cilit musliman besimtar të sinqertë. Muslimani kërë hënë gjami, është i qetë dhe e njën qëtësi nëse ka hi jetë të pastërët. Sanat të cilët të foli janë të gjitha në sënete sahiha, hadithë e sahiha, për nuk do të nalëm për me të regu ku kam zjerë hadithin, për shkak të kohës, për shkak që të mërim më te për disa gjana me të regu. Por të gjitha janë hadithë të vërtetu më të Resulullah s.a.s. Mësime që pejgamer a rejë sëratu i kishtë mësu, shokët e ti dhe ometin e ti se si duhet sjelë në gjami. Kur të njësë për gjami, njësë më abdestë praktiko që në shpitan dhe të merë abdes gjatë rrugës duke artë për në gjami. Për arsu e se pejgamer a.s. imë sënë të sahabët që të merë në abdes në shtëpin e të në, ku që merë abdes në shpin e ti si duhet dhe niset me njetë, Jo për tjetë e sen, përveç të me shku me vizitu shpinë Allah o tala, i falen gjunatët cilat i ka bom maherët. Hadithë Resulullah i të sëradale vësëdat që nuk nën kuptan se është ndalu më abdestin gjami, për kundrazi, e leju më është, por se vapin e kje matë madhë nëse e merë në shpita ndë dhe njësë është drejt gjamis. Në ndy kur të në gjami, he me kamba në djaftë, dhe thuj bismillah, në amën të Allahot, Allahum me ftahli e buaba rahmatik, o zëtë, hapëmi dyrt e mshires të adë. Qysh në hymje, në shpita Allah, kërkojmë pra Allahot të alë se kem arë me kry një obligim madhor, ka shi Allah të dhe i kërkojmë shirën Allah të dhe kjo, kjo dua bëtë sa herë që hymë më brenda shpisa Allah të alë, më brenda gjamija, apo me zide qofsh. Sa herë që të hymë, thu, bismillah, dalimi me zgjamiz dhe me zidit është, të ne i thënë me minare dhe pa minare, për dalimi është në mezgjid, mundët me pasë dhe në për vendet e punës, në për shkolla, në për spitale, gjami është vendi ku falet gjumaja. Mezgjid dhe vendi ku të bohen muslimant, me i dhe Allahu Teala, me falë namazin me gjemat. Dhe në botëm arabe, e ndë praktikohë që jënë gjdo gjami falet gjumaja, po i zgjedhin, në mahal, se jënë shumë ma shpesh gjamiat, se të ne mundohën i bëjnë të mëdhaja gjamiat, nëse në tri gjamiat shumë afrën e në tjetërës, një anën spaku e mshelin dhe mundohën me një apo me dy gjamiat me i të buë, sa ma ka la blak gjematin. të futesh në gjami, futu me këmbën e djatë dhe dua, të sirin u acek, kur derë për e gjamiës, derë me këmbën e majtë dhe kërkor riskun për Allahot, gjellë shenuhu dhe dhuntitë Allahot tarë. Kër të arë. Kur të hynë me këmbë djatë, kur dhe dhe me kambën e majtë. Po ashtu, mundohu me shku sa më afer mi herabet ose sa më afer kibles, mi dalë të safat e parë. Më shumë gjami me herë dhe më ullë afer derës, apo në midis, apo t'i ka jo drejt, shko nëse ka vend të zbrazë, plëtësoj safat të cilat janë për parë. Këto e prej adabave, prej regullave, gjamisë edhe rrugën e lëshën për ata që do të vinë për mrapa, por para së gjitha është sevapin. se vapin. safat që jenë për para, kanë sevap vap shumë matë ma se safat që jenë për mrapa. Dhe safat që jenë për para, jenë dediku me për ata që kanë artë për para. Nërsa, kalimin, bikokat e njëzën për me dalë të safi i parë, nuk ka presunetit për kundrazi, Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka ndalu për një gjë të tillë. Kur kishte pa Resulullah sallallahu alaihi wasallam një sahabi që po i kalonte mbi kokat e njerëzve për me shku të vendi për para, ne për fatë keqë enda kemi në gjamija tona njerëz të cilët falin pes kotë namazet dhe mendojnë se vendi ty në është në qatë vend, si kur që është falë ditve tjere, kur shek e kalablak, shkon të vendi ku është falë maherët, edhe që njërin që Kjo vendi i haqjis, pa blok haqji. Kujto se e ka ble baba vendin në gjami. Në gjami, vendi është i ati që e ka zonë, ati që ka ardë për para. Ja shta vendit imamit të gjamiis të gjitha vendet jënë bosh. Kut ulesh në qatë vend, kut gjenë vend, qatë vend ulesh. Mirë po kërkoj e vendin safin e parë. Se pejgamberi sa kur e kishte pa këta tu kalu mbi kokat e njerëzve i të thon ulu. Laqad adait. Për arsye se jetoi bora hacës njerëzit. Ulu. Më sy kalon njerëz mbi kokat e tyne. Safi i takon ati që është më herët në gjami. Dhe ka thonë Rasulullah s.a.s. Safi maj mirë, safi i par, safi maj keqë, në fjalën e shpërblimit është fjala. Mos kujto ata që janë saf për mbrapa janë të këqi, po ka ma pak shpërblim o safi i Dhe ana sjell tas vlen për gratë. Safi më i keq i grave, safi i par, se kur pejgamberi ta lej salatu selam, gratë janë fal mas burrave. Balkona sikur në sot s'kan pas, dhomat veçanta s'kan pas. Janë fal mas sahabave. Dhe Islami edhe namaz nuk ka preferuar femra të jetë afër mashkujve, edhe pse e kanë kthyr shpinën. Dhe ka konsideruar që femra që është më afër safit burrave e ka se vapen më pak se sa ato që mundohen sa më larg me qen burrave. Edhe këtë punë e ka folur Resulullah sallallahu alaihi wasallam. E sot femrat mashallah i kanë ana që janë me lanë dhe imam dalin, si kur që për i shihni do gra, që pe i qëtë televizionin në për Amerikë dhe vendet tjera, gjumë po falin burat për mrapa në ruku të shku të këqyrë grunë. Ajo, Allahu e këpë këta për masë. Femra zgudzen me dal imam burat, femra gudzen me dal imam grave. Pre kushteve të imamatit është që imami me qenë mashkull. dhe sa imami femër bën mjë dal femrave, femrave ju denë. Dhe femrat Falen mas mashive, nuk falen në saf me mashit. Do është ndalu me mu falen në saf të njëjt me mashit, por vendi ty në është mbrapa ashtu si që ka qenë kohën e pejgamberit a.s. Kur që ka safin e parë, mundohu me dalë në anën e djafë të safit, zgjitha anën e djafë, se Resulullah s.a.s. ka thanë, Me la që të bëjnë dua për safin e parë dhe veçmas për anën e djatë të safit. Nëse është plëcu, dilnonën e majtë e mërë se vapin, Allah, njëjtë. Por nëse ka vendë bësh, plëcuot anën e djatë e safit. Nëse formohet safit dytë, ku me shku a që vjenë, edhe ta është du të me formu safin e dytë, të ratë i katërë të pesin. Safiri, ku filan? Filan në drejtim të imamit pre mesit filan, jo pre anës djatë ose të mëjtë, po shiqohet imami ku është dhe në linin në drejtim të imamit, pas imamit e filan safin e ri, e pas taj filan djatë edhe në të mëjtë plëtsimi i safit. Safi nuk ban me u këputë, mundohu me afru komën, afrati që jenë saf me tëne. Sunet është bashkimi i këmve, i shpatullave, edhe i shputave të këmve. Kështu i kanë bashku sahabët e pejgamberit alai salatu sallam, s'kanë lanë zbrastirë. Dhe ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, shtrëngoni safat. Shtrëngoni. Mos lëni zbrastir se futet shejtani sikur që futet dela e zezë në kopën e të bardhave, Ashtu thot për si po për përpichet mu fut mi u përqa, e nëse fut e gjetani gjep bështëk në mes safave, i përqa në zemrat, tuaja. E sot gjematit, a i kemi të përqa, sa të dush. Me ba më ngushtu, sot, me një heret ka plakë i gjumë që atjene për mrapa, i këthej qafën this, ki që të rëvend, me më ngushtu mu që të ne. Thu se, ka në luks, e bësh sa dole të këtë vendë, mundohën me ngushtu safin. Sahabat, atë shumë e kanë ngushtu safin, sa që të shpatullat gjithë një e të tëjnë e mas pari, jënë vjetru në shpatulla. Të ne, pantollat i vjetrem në nguj, në njëj, për shkak sejtëve që i bëjmë. Sahabat, tesha të i kanë vjetru mas pari në shpatulla. Sa që disa për i tëjnë, të regojnë që s'kuqe, si kur kërë, ta grith likurën dhe në kuqët gati për me dalë gjak për e shtërëngimit matë që e kishin bë në saf. Për ndëj kanë qenë, ata që Allah ta la i ka përshkryu e ledhine ma hu, e shiddeu alal kufari ruhama umbejna hum, shok të Resulullah s.a.s. ishin të ashbën dhe ermijve të allot, për ishin shumë të mshirëshem dhe njën i tjetëret, se i shtërëngonin safat, nuk linin zbrastirë, Dhe ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, "Men qata'a saffan, qata'ahu Allah." Kush e kput safin, Allah e kput premshirës mëshirën e vet, për rahmetin e vet. Çka do thotë kputje? Vjen edhe afran kamën të tij. Me pas edhe një gabim, disa kur vin më fut në saf, i hap kamën si shaja Mercedesit, që ka? bashkimi safave do të thot edhe shpatullat edhe këmpt. E si ti hap ti këmpt shumë, shpatullat ku meten. A i hap këm në gjënsi të kukave dhe shpatullave tua, jo ma shumë. Se du të më bashku edhe shpatula, edhe shputat e këmve poshtë. Që me qenë safi, i pak putëm. Ku që largon këmën, edhe e këput, që e këputët për e rahmetit Allah të arë. O men, wasale sëffën, wasale hullohë, Kush e afrën safin, Allah e afrën. Kush e njëtë safin, Allah e njëtë afrën rahmetit vetë, e afrën dhe afr e ngrejtë afrën rahmetit më shiresë vetë. Andaj, duke dashët me bashku safin, e bëjmë një gabim, e këpusim edhe e largëjmë shpatullën. Jo, në gushto safin, bjerë di kontë për mrapës. Gabim tre. Disa kur vim për mrapa safit, vendosen, edhe pse ka vend saf për para, është bindje të ne, që njëri që është vetën saf, zbën mu falë, një duhet me dalë për mrapa. Edhe mi bo, shëqni ti për mes me lana ato vetën. E Resulullah sallallahu alaihi wasallam porosiste shokët plotsoni safat që janë përpara. Mos lini zbrastir dhe gjithë safat përpara janë plotsu. Zguzon me ukput safi. Andaj mos praktikoni një gjatë tim. Po plëtëso safin që është për para, edhe nëse duhet vetën më falë për mrapë. Safat, asë një një me i këputë. Po nëse një një e prish abdestin, edhe delë për safit, apo i ndodhë diqka, delë për safit. Edhe nëse jenë namaz, automatikisht kalë dhe plëtëso safin për para, dhe kështu më radhë ata që jenë për mrapë, hecë një hapë dy, deri sa e kië, A në pëse jenë namaz? Kështu plëtsohë që safat këtë pejgamberit, a salatu o salam, zgudzën safë e menajt, bosh. Të ne për fatë keqë plëtsimi safave ka mangësit më dhajë, dhe është pre obligimeve të imamit, me të rhek vrejtë, pre është imami mos më livë namaz pa të rhek vrejtën për bashkim drejtim safave. Hazëti Bilare radiallahu anhu, Shkonte saf saf. Sahabat, tune, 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 si i rregullon të sahabët, kampët e tyre, shpatullat e tyre, gjyksat e tyre, sikur shigjetat që ishin të palume në strajcën e tyre. Drejt. Gjykse me pa, pak për para, eshtyji, pak përpara e shtyshi pak mbrapa. Drejto. Kur i thashë te Bilal radiallahu anhu, pejgamberi tare sallallahu selam, gati është te katër mertë tek bi rasulullah sallallahu selam. Para më nosat më uçit më ezinin saf, saf më kontrollu. Tëna imami po kthehemi, po them, Drejtoj Safin po të kqyr shtrem, çka o këto drejt, çka po më, dre... më kqyr mu kontë te mia. 5 minuta i du diku pak 3 cm me hek, me ec rikfers. Çibri, shejtani se lën që duhet pak me ec për mrapa ose për para edhe me bashku Safin. Dhe na herë detyrohemi mi thon diku disa herë. Drejtoj, drejtoj hin saf tamam ose del ose me ndrregullu safin. Prandaj mami, pre suneteve të imamit është që të merret me rregullimin e safave të xhamatit. Gjatë shkurjes së saf, më ulidh E për fatë kërë neve kërë të safat, kemi problem me njerëzit edhe njësat tjetër, mu më, më ka ndohë që jam të me njeri që ka kryjë fakultet studimeve islame, fakultet shëriatit në një prevendeve të Balkanit. Edhe në bisede si për për bashkimin e safave, më thotë mu Isha me një gjami njoni për më afron komën, unë e hek komën e afron komën, unë e hek komën e afron komën. Dikur e ka pa përdore dhe i thash, edhe tha që ishte ma interesant, komën të sulak tha e kishte. Dhe me këmarë me pas komën të sulak. Edhe i thash, e ka pa përdore, thash, në kofsh që fshit në derumë, në kofsh pëder, shkote pëdera, të jenë gjami, e ke komën për komës teme. Me fakultet të hoqës të hanefit është sunë në muakka dhe sunët i fort bashkimi safave, të hanberit është vajjib, dhe aje që se bashkan e kanë konsideru gjinahqarë se është kërsnu Resulullah s.a.s. për ta. Bashko kama, afronë saf, shtrëngonë saf, neve kur më tepër se sot nuk kemi nevoj për unitet të gjematit dhe bashkim të zemrave, e bashkimi ju në bëhët vetëm e libat Allah dhe sunet pejgamerit a.s. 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 Nëse Resulullah sallallahu alaihi wasallam i ka kushtuar kujdes të madh kësaj çështje, ne nëse nuk i kushtojmë kujdes të madh, bëh gjëne si kur që e kemi dhe për çfarë të mbet? Sikur që jemi për çasën. Andaj kujdes ndarun vëllazë. Dhe afroni safat pranë janë tjetër. Gjatë ardhes në xhami, mbrenda xhamis, gjatë ardhes saft par, ki kujdes mos pidet diku që është të fal namaz. Është të fal sunetin ose tahiyatul mesjid apo diçka tjetër. Ki kujdes. Për arsye se kalimi para diku që është të fa namaz, me i kalu për para, është për gjunave. Dhe Resulullah s.a.s. ka thonë, me ditë njëri që farë gjunave ka me i dalë diku i për para, pret 4 djetë. Ravija thotë nuk e di që ka ishtë, a ishte 4 djetë saat, a 4 djetë dit, a 4 djetë vjetë. Mirë po, u kërsnu Resulullah s.a.s. për gjunave në saj. Pra më ndaj mundohë, mësë me i kalu njërit për para. Tjetër se, a që e falet, për fat keq, a i që për të rri për mrapa dhe për falë na file, të ne në gjami për hënë dhe për vendosë që atë e për mrapa. Edhe njësë që për du të me dalë për para, për du të me dalë aty në për para. Kë e bën dy gabime, kë njëri që të falë që atë për mrapa. Në në në, për ngushton gjematin se shpëmojnë më arë dherë të safi e parë, se për du të me kalu këti për para. Edhe në në dy, falën pasutra, Sunet është njëri kur të falë namaz me vendos sutra për para. Sa shale e devës, ose sa mari i kalit, do të me qenë në e sutras, me vendos dhe qka për para. Nëse këtë e vendos një ka thënë Rasulullah sallallalli vësallem, shëjtani së mund mjë dalë për para. Ne kemi problem shumë me shëjtanim, e non stop vjen, edhe këtë mabetet e dunjas, biznisin e dunjas, problemet e dunjas, gibetin e dunjas, t'i bjen kry, bashkur t'hinë në mas. Së si kur që i kishtë ndod një rast e Bohanifës, kishtë arë njën i kishtë u paret, i kam shef paret, di ka në tok, i ka shti edhe ka harru në cilin vend, i kam shefa atë qypin me lira. Mase kishtë të shku të e Bohanifë, edhe i thot, ja imam, i kum harru paret, së përdi ku i kum shef, i thot e rahimullah, Shko sonë të falë namaz, e, masabajt, kalzo, tamam, e ma sabajt hadem kalzo të mamë, se s'kom ko. A më falë natë, namaz të natës sonë të falë, ma sabajt hadem. Shko në i namaz të natës me falë, si të hinë reqatin e parë, hala shku në ruku, shëjtoni kure shetë që do me falë namaz të natës, me njëherë vjenë edhe i kalzonë, ka dalë zotë një që tu i kellonë parët. Ky si bjerë mend kë i kalonë parët, selam aleikum, selam aleikum, delë për e namazit. U kry me se për i të ka pasë të reqatit e namazit. Dhe kur shkan me fytyrë të kesh me të Ebu Hanifja rahimullah, e pyeti Ebu Hanifja, çka ke me sele aty në parë? Ja tha u kry. Çka ke tha i gjet. Si kom hi namaz ta men jam karan mend. Nis me kesh Ebu Hanifja ata te dia thot që ti namaz kan me tran mend, se shejtani vjen edhe kët probleme ti tek namaz. Nuk lën rahat shejtani. E sutreja, është prej formave më të mira për më mbrajt prej vezveseve të shejtanit. Pra ndaj unë mënohu me bo sutra, nëse s'ki mundësi, si s'ki a për vetin gjami, pra ndaj afro është murit, afer. Dhe lartësia, lartësia me steje edhe murit, lartësia me steje edhe nirit, bën edhe nirin me marë sutra, që është para teje e merë sutra. Do të me qenë, spaku, kanë thonë sa kalën një dele, me steje edhe ati kur t'jenë seqtë. Me pas pak, zbrastir, jo me pështet kryt deri në zed atje me vra në muri kryt të ndë. Me për sutreja, është për suneteve të forta, të namazit, që kemi edhe për ditarve që i kanë qujt, është prej vagjibeve të namazit. Por kur jemi imam, sutreja e gjematit është imami. Dhe kanë nëllë këtë sahabove, pejgamerit Alej Saram, që ka ardhë i bëni Abazi dhe ka hesë mesin e safave të gjematit, Kan marr abdes dhe po duhet të kanë pa një vend bosh atje në fund të safit. Lejohet me imam kur të falet namazi me xhamat, me dal dikush edhe me hec para rreshtit të namazdivën saf. Për arsye se ata e kanë sutra. Sutra e kanë imamin. Pandaj lejohet me safave me hec. Po nëse hec para teje, çofshin derum, gomari edhe gruaja e prish namazin e prish namazin. Andaj duhet me pas kujdes, mi thon gruas, mos më del këtu, mos më sill për para. Si duket ky adet ka qen popull ton so edhe evrej, sot eksa ditë edhe fëmia kur kalon për para e prish plakin namazin. Sa so, gjallar të vjetër Allah i gjennet ja u bëft, e kanë mësu gjematin dhe sende. Por neve kem ke alu në periull shumë të keqe, për e një minon që le 12, që ka o që ne ka heko gjallar të mirë dhe kanë me gjamiat, me nivel më të ulët të ilmit, por disa tradita të suneteve të pastra të janë transmetuar, edhe nëse jo të pastra ashtu si që mësu, kanë ardhur ditën e sodit. Dhe ishte xhamati e prish namazin nëse i kalon dikush përpara, nuk prishet namazi. Përveç nëse ka kalu gomari ose gruaja. Nëse të kalon para sutrës nuk të prish punë. Ki sutrë, në të kaloj kush përpara ti se ki gale. <coughs> po nëse don dikush me të kalu, mes teje dhe sutrës tënde, dhe kush përdo me të kalu, ja që dorën, dorën e që, si semafor ma farë, nalën njërë që mos i thu me gojë nalën, po dorën që Kur ta që dy dorën, është kujtes për kalu munal, për arsye se mundë me qeni hutu, o dhe nuk e din se dy e ka të falë namaz. Edhe dora e ti e kujtën edhe largot, mos mi dalë, mes ti edhe kibles ti. Por nëse insiston, ki disa frajera që, ma që ka maqedorën, e ke marë dorën edhe do me zërë me kalu. Ka thot për nga me sëmë kapën edhe shtyne. Për lanu, se ky që po shtyhet është shejtani, ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shejtani vjen edhe Sulman aty, edhe në xhami vjen Sulman. Shejtani për xhamin largohet vetëm në moment kur të kënoje ezani. Kur thirrë ezani shejtani ikë për gjamiës. Në larkësi sa mos me e zani. Dhe në hadith tjetë e ka thonë Rasulullah s.a.v. qofshit në derum, lëshon gazna me zotë madhë veç mos me e zani. Se shejtana, ju kujtoa të herën e kalumë ju të regova për atë grun dhe atë nusën këtu më prizrenë që e patëm rastin e saj dhe të regumë para gjematin nusja po fal namaz, vjeh ras me fal namaz. Pe kundashton dhe tha sa her po fal namaz, ke nusja në telefon. Tha sa her po fal namaz, vjen vjeh dhe lshon gaz në të qi me ma prish namazin. A morat vesh për kuj që e ka gazi i keq aty në për namazlit, për shejtanit. Shejtani është taj, i cili mundohët, sama penges me i bo e zanit edhe namazlive aty në që falim namaz për hir të Allahut xhallashan. Nuk ulem në xhami kur të hyjm pa fal tahiyatul mesjid. Kur të hyn në xhami. qoftë ke ardh për namaz, qoftë ke ardh për me dëgju ligjërat, ders. Mos ul pa i fal dy recat tahiyatul mesjid për shëndetin e xhamis. Edhe nëse është imami në hutbë sunneta më fal dy recat namaz tahiyatul mesjid. Argument kemi hadithin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Pejgamberi alayhi salatu sallam e pa në sahabi erdhi në xhami të umat në xheratën e të premtës, hutbën të umat, erdhi një sahabi dhe ul. I tha pejgamberi alayhi salatu sallam ai falë dy recat, tha jo, tha ngritu dhe falë dy recat. Çdo send e ka për shëndetin e vet, për shëndetja e xhamis është me i fal dy recat namaz. Sunet është. Jo valla kur thash imam i Kur thash në hutbe jo s'bën me fal namaz, jo bën me fal zban me fol. Me po dy recat që bën përjashtim për rregullit se Resulullah sallallahu alaihi wasallam e ka përjashtu për rregullit e ndalesës së bisedës dhe ibadetit gjatë kohës kur e man hutbën. Kur jam të hutbja, sunnet është kur të filloje hutbeja mund të pre çdo mohabet. A dhe mi thonë, shoku, shoku, të shuj, më sfol, e hup se vapin e gjumaz, veç biseda me bo. Po njani po fol, kjo i dyti, qka mi bo Mi thonë shumë më sëfolë se o gjë apodhën më së me folë, jo. I sharet mund është mi bo. Qështë më rvesh, qëfar i sharet i ka. Të e ka me të apru me zbuzve dhe hundës, me të apru gishtin të regus. Shumë, shile. I bën i sharet. Për asu se ajë që folën e hupë sevapin e gjumas. E sevapin e gjumas është me të falë gjunahat me së dy gjumave. Dhe sënë tjetër është kur të filloj e ligjerata, mas tër gjematin, këtë pegamet e sëllëm, janë këthy në drejtim të katibit ligjerusit. Të përpashmit, përmashmit, anash në djat, a i kam bet në qatër. Dhe, kur të keshë të safat edhe këta arrova, si kur që është e këtu ku jem të minberit, berit, që jem të e majtë, këtë ligjerat. Presunetit është, minë berit me pasë ma te përse tri shkallë, neve në i kanë bo minarë. Edhe ty të thejet qafa me më këshirë mu, edhe mund sytë të poshtë më qërron të të këshirë ty. Këtë pegamet e sa maksimum ka qenë tre shkallë. Dy, po ashtu u këja i këputje safave me minber, është këndashtim me sunetin e pegamerit të alisat sëlam. Minberi du të me qenë me një vend që nuk e këput safin. E masi e ka këput që kam i bo, po përzijet për e anti për nëmbrojt e monumentëve historike, po përzijet aj, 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 së pëtlem me ik. Që kam e vazhdo të nartë, themeloj, safat, më sufarë këne ku ta këputë safinë. E ka ndalu Resulullah s.a.s. me falë namaz mes stubave, direkve, shtyllave. Përveç, nëse është mbush bush gjamija për plët, atëhere bën mu vendos në për ato vende përshka kalabalëkit. Po për kur të vjetë namaz me falë, Jo të përdu me marë se vapin e safit parë, anë i pëse mimberi po ma këput safin, po dalë anë mimberi, ta marë se vapin e safit parë, jo nuk bënë, se e ka këput, safin. Për ndaj këto e në regula, që duhet ditur se si cili për kur të jemi më brenda gjami. Mos fol muhabetet dunjas, bla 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 mrend. Mshire telefoni kur të hyn, se ato janë muhabetet dunjas. Xhamiat janë vendet për kujtimin e Allahut Teala. Muhabetet dunjas shumë rrallë, mund të më bëj kur është nevojë. Edhe kur të kryen namazin e xhumas po del, mos u ka për çafe me shokët e tu, mja arrë shpinën ku je me çyshi, pa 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 më shu shpinën. E mi pengu namaz ditë. Çet del, çet hyn xhami, çet del për xhamis. Llaf e mohabet e vllaj shkoni bani për shtëpia, se shumë u kënaqet tu e dash njëri tjetrin. Ato që e donë e thirë me gjdis, shkone dhe e bon zjarët, e thirë telefon, jo veç në sa herë që, o, oh, piska me madhe njësë, Ke dalë për gjamis, më sfol edhe për jashtë nëse i pengon aty në çën mrenda. E jo më thon këta çka kjo punë apo dalin, po na pengojnë neve mrenda me plot të drejtësh kjo vret. Kur të der, ki kujdes, mos më oprish rahatin aty në që kanë mbet mrenda gjamis. Dhe unë të adhuru Allahun gjatë çerat. Është mirë kur të vish në xhami me art para vaktit namazit në menet, e ke fatë jetën mesjet se pritja namazit, është sikur me qenë namaz. Të e prit namazin e merë se vabin të Allah, sikur me qenë namaz, por është të me i lidh gishtat në betë vetë. Gishtat, me i bashku, edhe me i lidh që plakëve durve dhe mënet, është të Se ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam se niri të e prit namazin konsiderot si me qenë namaz, e namaz është të me i lidh gishtat dhe me dvejtë. Disa ishe, i pështetet edhe i lidh durt, i pështet të gunjë ose të barki, i e ka bo barkën edhe rrinë me gishtat e pështelt, jo mës i pështelt, se konsiderojë si me qenë namazë. Kur të hyrë, kur të hyrë në gjami, mundohë me ardhë me i parfimosën, me teshat të ta që nuk i vjen era, teshave të tua, trupit të dhe gojës të Ka thë pejga mërë e sëmë, aj që ka hangër, kep, edhe hudër, mos të jafrohët gjamiave të Aj që hanë kep, edhe hudër, Mos ti afro xhamia, dha tani ja Rasullullah është haram, tha jo. Se ti spehan, tha un s'haj se un foli me ato që ju sfolni me Xhibrilin alayhis salam. E me la që të bën rahatses për aty në sendeve që bën edhe njerëz të rahatses. Ka niri që thot uh, fryjë vani herë tani erën e gojës, valla ballmi po vjen era udhër. Njëti sa në vlenë edhe për erën e cigares. Që ka me thonë për këta cigare gjitë? Kur një një met, halal, po thotë, mos e ha para se më arën gjami, se për i ban rahatësëz musliman, që kam i thonë për cigaren vlazni, e pinë puf, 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 cigarën, për jashtë edhe drejtë e mërënda hinë. Dhe më bëmi thonë mos, valla, dhe të komë, së i menaj të ogjën, për një gjami të në usunë loj cigaren. lojtë cigarën. Jo lirish le gjami në leje, mas mi së mujsh me lanë cigaren, e mos o afro mi i ban rahatësëz musliman. Shko me një gjami, kupin, kretë cigarë, Edhe ku janë edhe hoqët me cigare, që ata që pëtëjnë me krua, së so haram. Hoqën, si të ashe me cigare në dorë, mëse veta o haram cigare a ja hoqë. Se ka me thonë, ja me krua, se qësh me të thonë, haram. E shen, mitë disë plashës e shenë hoqën atjene qëtrim në zali, hoqën, o haram na që pëvim që të nëlqin, që pa pret me të thonë ty, haram o vala. Ta e me njëherë ka me thonë, ja jo, la bol, mire, e boqë, të nëse kjo një meti Allah jo, o talë. Prandaj ki kujdes kur të vish eja i pastër. Çarapat mundohen me pastë pastërta. Mos hajde me lan erën e çarapëve tu, njerëzve tu edhe sa prandaj ditën e xhuma është sunnet i fort ose vajib që kanë thënë shumë prej dietarëve më ula niri para namazit të xhumas dhe me art i pastërt edhe shpirtnisht edhe fizikisht, po dhe me tesha të pastra edhe me gojë të pastë. E le me e fol edhe ndaj fjalë tron që i rëndon muslimanët. Po ashtu, në xhamiat tona kove të fundit ka filluar muhe ky adet. Po ende kanë disa xhamie që po përdoren. Leximi 3 herë kulli vallajt, para i kametit. Mezini që e erro kul huvallahu ahad, Allahu samad. Derën fund 3 herë Allahu akbar, masai kametin me bo kjo bidat. His kat boje me sunetin e pejgamberit alayhis salam. A e kënë në nëngo, masën e me boj kamitin. Ezani, kërë të kënoje, duhet me i përserit fjallët e më ezinit, së netë është. Se Rasulullah s.a.s. ka tha, me ditë njështë, që fa se vapi ka në ezanë dhe në safin e parë, kishin me qitë shërtë për me kënu ezanin, ose me danë saftë parë. Se cirik ishte pasi e më fanë saftë parë, ose me kënu ezanin. Tha nja Rasulullah s.a.s., na spomojm se cili me knu e zani çish me marr sevapin e mezinit tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam per seritni e mezinit allah i kam ja udhon njejte se vap çka thot mezini thuj edhe ti me po gabimi ku do gabimi do ku të mrin më në fund allahu akbar allahu akbar jemaat ikna ja plas me një herë, la ilaha illa allah me përsërit të këbirin, si kur me Allahu akbar, allahu akbar, dhe ti, jënë zotë me në vetët të, të Mos pse ka do ti sa pesket me zini. Vetëm ton. E masi thot me zini la ilaha illallah, allah thuj la ilaha illallah. Kur thot me zini hayya ala sala thuj la hawla wala quwata illa billah. Kështu është sunneti pejgamberit ali sallallahu alaihi wasallam. Bilal radiallahu anhu kur e kënonte ezanin hayya ala sala jo trupin. Ftyrën e kthente nën diat hayya ala fala. Ftyrën e kthente nën majtë. Dhe hajan e salat, kur të thua, thua, la hawla, wala kuwata, illa billah. Hajan e falah, thua të mojzini, thua, la hawla, wala kuwata, illa billah. Këtë në sunete, që ne i kam i dashur i Allahu Gjellashanu Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Kur të bëti kamete për namaz dhe, inshallah, për përfundajmë. Kur të bëti kamete për namaz, nëse jetu farë sunet, na filë, automatikisht nalë namazin. Nalë namazin. Pse më nalë namazin? Se ka thon pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Idha uqimat as-salah, fala salata illa al-maktuba." Kur bëti kameti namazit, s'ka namaz përveç namazit obligativ. S'ka më fal namaz jetë. Illa përveç kan thon dieta, nëse jente hiat ka fundi po bëti ka meti dhe gati e kime përfundu, përfundoje edhe mere. Mirë po, i kameti meti po bët, këj këne hy gjëm me bë, fiskultur, qpejt namazit me emri, bë, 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 nalt posht, nalt posht, nalt posht, posh, kjo së namaz. Pra ndaj, sënët është, kur të bëti ka meti, jep selam, në kam në sejtë e në ruku, në të hja, jep selam, edhe drejt, shko, edhe formoj e safrë. Ma e keqja është, kur po vanohet njërin gjamin, Edhe për di që ata i kanë falë 2-3 rrë qatë sënët, para namazit. Edhe kur po vjen drejtën sa fare ka gjetni boshtek se xhamati këta të mëshme kanë nejt për mrapa, safën e parë kanë lënë bosh. Ai shkon drejtë për para, edhe do çat herë katër recat me i fal për para. Edhe nis i kameti, ato do të më prit ai e prish safin. E ke keni atë fjalën popullore që thot druni shtremt e prish një deng druve. Ky është i druni shtremt. Ta prish një deng truve. Do të më kanë njëri me ditë me sele. U boj kameti, nale. A më kur s'din njëri, reflektonë më zdije. Edhe fjala qeter të druni shtremë, të jep hije në shtremt, A i që gjahila e edhe në gjami e kalzan gjahaletin e vetë. A dhe këto e në regullavë që neve duhet me i ditë. A dhe kur të bat kameti, i kameti me zini, do të me ba, i kametin me zini, do të me ba mas shajes imamit. Imam i dha shaj, që është i gatshëm për me i نماز مسلمان باش تو دوايا بس باس ازان دوايا مس ازان اش سنت ايفورد اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه آت محمدا الوسيله والفضيله وابعثه مقاماً محمودا الذي وعدته شكي دواء كان عن سورة رسول الله صلى الله عليه وسلم Dhe ka thonë kush e lexon çet dua dhe mëson e vllaznin çet dua. Kush e lexon kët dua, ku kërkohet për Allahu Teala që Allah i më vesile në vend i lart në xhennet që i dedikohet vetëm një njerit. E ai është inshallah Muhamedi alayhi salatu sallam. Ka thonë Resullallahu sallallahu alaihi wasallam kush ma thot kët dua mu mas ezanit, inshallah do t'i bëjmë shefaqi në ditë kiametit. Mësonë kët dua me lexu. Po disa thënë Masi që e krynë, dua, inne ke la të khliful miat, ti se prish premtimin. Allah e të pikalzën kjo që re ke dhanë fjalë, më se prish premtimin. Kë nuk ko presunit, bega mësëm, që kjo shtojtë është bidat, his ka të bëjë mësunit Rasullaj sësër. Dhe në ndy, zbona si mami asë me zinë, asë diku shetë me kapë, mi qu durët edhe mi alezu me zanë gjematit. Hajde mi thonë kredve, pja u lezajune, me zanë. Allahumma rabbe hadhe davatit ta amin. Për e se cili e thune, jo amin, amin. Se cili më sëne. Për fatë të keqë pëse poplë i janë nuk ka ditë, shkrim, krim ledzim o dasht me pruni më e zinë dhe më e zinim ju kalzu kur me thonë subanallah, kur me thonë elhamdulillah. Si në shtri, që ta është të të trijen, gutëni, subhanallah, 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 subhanallah. të rinë, gutëni, subanallah, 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 subanallah. të masë farzë të pegamenë e sëlami ka bëtë e spitë, këtë e këtë e këtë Mi plotun në përgjamia tona, hë gjëmë du të mungut, kush ma shpeta të indjek kokrat e të spijit. Kërë një një qëtë, në kuj për para, unë për para. Mi po është dashtë me mësu gjematin vetë, Se ka thonë Resulullah s.a.s. kushto 33 e subhanallah, 33 e nëhamdullah, 33 e në Allahu Akbar, bëjë në e plëtsën me një qintën, të thonë, la ilaha illallah, wa hadahu la sharika, la lahul mulku, wa lahul hamdu, wa ala kulli shenë qadir, bëjë një qintën, i falen gjinat për po qofshën edhe sa shku ma detit, insha Allah. E me zinit për falen, gjemat e që kam i ban, ju që përrinë e masë, në u kryo dhe hajde, plëtso dhe një qintën. Ka endë, endë, shumë sa endë mu folë, unë me kësë pa e përfundoj sëtë. Kësha me preferu të bletë një libra shumë i mirë, gabimet e namazdive, talebës sheikh Albanit, Rahimaullah, sheikh Meshurit. Gjdo mështë të manë në do të me pasë librinë, e tijil bibliotekën e vetë. Me dit gabimet, prej abdest, tekbirit, namazit, ka shumë sende që mu me folë. Unë i folë a gjanat që i përkasin të gjithve si gjemati. Pa hynë gabimet e vetë namazdis, mazdis, që i banë, si kur disa që i shojmë, kur të hynë, kur ta mërë të këbirin filestar, që otë majet gishtave të i prek vesh të nëllë. E ka pa dikant, edhe që otë majet gishtave, ose imami e lëviz kokën masa e turkursiz, mi dhonë i sharet me zinit atjene që e kryta tash mush mi thonë të spit më ngre, e ka pa di kush imami të rrit kryt, kure kënona e turkursin të spit dovan, edhe e lun kryt, të e fri vetë. Së dini me të këqërme, mëso në dini me të dhe zume, dhe të argumentu me më argumentet të Kurani dhe sunetit pasët pejgamerit a.s. Përëndaj, do të me di që është falë Resulullah s.a.s. prej librave, më të mire që është krumë formën e falës për jemë e me keni librin, elhamdullë është në gjë shqipe, që, fundis, madh, që e khalbanit, më hadithit, që e kullit. Një që i e fundit, s'ke pas djetarë më të madhë që është të hadithit. E Resulullah s.a.s. ka thënë Allah, gjdo 100 që i vjetë që në ka një që i ripërtrinë punën e dinit. Shumit se të nësënetit janë që është kë Që po të pengon me këshirë, qësha është falë Rasulullah sallallahu alaihi wa E shumica të ne në gjamija i thu, namazë ku e kemë Allah, gjyshi ma kam su, gjyshi ma kam su. Mësën e dinin me të dezume dhe të argumentume me kurane sënet, Allah i na imësof të atane që është i kna që në zotë të hynë dhe pejgamberi hynë. Allah e shtoft islamin në shëqërin tonë, Allah e plëtsoft imanin zamra tonë, Allah i, ton. Allah i, ton. Allah i e bëftë të dashur gjamin për zamra tonë. Allah i na mundësoft me kontribu për shpijat Allah o të adhë. Allah i na e bëf shpijin Allah, Allah i të matë se shpijin të anë. Allah i gjellëshanë mos në largot për shpijis Allah të adhë. Se ndërun lezër shumica për neve kena me hin shpijit Allah i të po shumë për muslimanëve të sodis për shojnë të hi vetin shpijit Allah. Se gjenaze për e bin. Edhe masën e për e për të hoxha gjematin, qyshe njihni këtë njerin, këta qertë do thom, të thonë mir, po të mirë, po qyshe në gjotë a mërkur se kom Vëllah i besoni, po shkojmë në herë për gjenazë, nuk pe di, bo a ki katër shpi o larkë gjamiz, kur sa kom pa njërë? Dhe du të mjala gjenazë. Ha edhe mi rëvesh ma sana, i laha që ti njëri gjenazë e jo, mëse po pysh djate që majtë më, më konë musliman kë, jo po dhenë ka a gjeru. Se lënë si namazet e shumë problem punën e dinit. Që shënë gjinit njërin të mirë. Tu ka një ri, një hoqët të tërkisë, Po thë, tu ka një ri, hajde në gjami, jo kom pun. Kur u plak, hajde në gjami, jo vëllaj, kom prostatë në maj. E kur me të pa në gjamina? A të binë gjami, një ditë kime hinë gjami. Me po kur po vjen në gjami, kur s'po sheh, heq, Allah në mundësof në marë në gjami, tu po, edhe me kom tona, me vullnetin ton. Allah në dhe mëftë të gjitha të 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 sire që janë lërë gjamiave për marë në gjami, e kullu qavli hadha, wa stavfirullahi, wa lakum akhiru dawanan, alhamdulillahi, rabbi الحمد لله حمد الكاملين وأفضل الصلاة والتسليم على نبينا الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد